shtyrjen her pas here. Madje madje avokat Ali Bea i paracakosh vajtin dhe bën një farë kërkese para gjykatës si punën e një tip proteste të vogël që dilni dhe hipni vendimin. Nga ana tjetër, të lutem, nga ana tjetër, kur kishte një proces gjyqësor të radhës, nuk u paraqit avokati. Pse nuk paraqitet? Që të shtyhet gjyqi. Lagus e lagut tash. Un po them këtë, jemi dakord me këtë. Jemi dakord me këtë që po mbyteni me gotuj. Jo pra, mbytemi ne, ne jemi pa mbytur, ne jemi më të fuqishëm se kur sot. Ju keni frikë sot. Nga fitoria në fitore, dakord. Ma lutem ta mbaroj, se nuk e kam thjesht për ju. Kini uzurpuar juve në mënyra të nga më të lishtë të mundshme. Do vim edhe... Po do vi dita që do t'i pabuhem. Jo, atëherë, ja si...